Miliona euro në më pak se një javë, kryesisht për Tiranën dhe disa qindra të tjera që do të vinë afatgjatë për Shqipërinë. Është kjo një pjesë e faturës nga finalja e Conference League, ngjarje që do të mbahet mend nga shqiptarët për disa arsye dhe padyshim nuk do të harrohet nga shumë biznese. Unë mendoj që ishte një mundësi shumë e mirë e Shqipërisë për të dëgjuar gjithandej. Tirana u dëgjua aq shumë ditën e djeshme dhe këto dy ditë sa ishte shumë interesante edhe për shumë turistë që erdhën, kushdo që pati një shërbim të mirë, provoi dhe prijetoi diçka tjetër përveç ndeshjes, sigurisht që ai mund të kthehet prapë. Është e vërtetuar botërisht edhe nga kërkime dhe studime të ndryshme që janë zhvilluar edhe për të tjera ngjarje të rëndësishme të këtyre përmasave në vende të ndryshme të botës që ndryshon pozitivisht perceptimi për vendin si destinacion turistik. Megjithatë ka një çfarë mund të kishin bërë më mirë. Nuk ishim të përgatitur, por munduan, fatmirësisht nuk ndodhi ndonjë gjë e keqe, pra munduam ta menaxhonim edhe pse nuk ishim të para përgatitur. Organizimi gjithmonë është i nevojshëm që nëse do ishte bërë në kohë, mund të përfitonim shumë më tepër, flas në kuadrin e imazhit të turizmit. Ta çojmë Shqipërinë më afër të huajve. Ekspertë të fushës këshillojnë që kartolina e promovimit të mos ndalet vetëm me eventin e përmbyllur të futbollit. Paralelisht të jemi të aftë që të arrim të zhvillojmë fushata promovimi dhe marketingu drejt regjeve të synuara. Pra, që jo Shqipërinë ta gjejnë turistët rastësisht, por Shqipëria të shkoj tek turistët që dëshiron të mirëpres. Paraprakisht, përfitimet afatshkurtra si pasojë finales së ligës së konferencës për llogaritën në 50 deri në 70 milion euro, ndërsa në afatgjatë, shifra mund të shkoj deri në 150 milion euro. Thank you.